quand ils sont télévisés, ils ont mal amlat, bien amlat, et quand ils sont comme ça, ils lupent quoi. Comme moi, je suis dans la petite stade, dans la petite tête, dans la compagnie familiale, en télévision, et comme ça, la famille. Dans ce cas, il y a un téléviseur, pour avoir un lit castraté, coin, medverté, elle est neuve, elle n'a qu'une vache mata. Elle est une manique où, dès que Mir, on dejt, mir. Apo ljudës? Pak, shabon. Prej kajt kemë? Na jemi të fshatit, dobrë dilanit, po të komunës jemi të Suarekës. Suarekës. A jetoni këtu atje se shumë do të një pjotë juve se ma shumë gjasëpor Suareka është? Na jetoj në Zicër, që 26 vite, jetoj. Këtu jemi që 3 javë jemi në pushime, që shtune i baj 3 javë, dhe iki që shtune. Apo ikish? Po. Apo mërzitësh? Me të vërtet po, atje kena një jetë, nuk është jeta që shmenojnë këta si jetojnë këto. Nuk është jeta luks, është një jetë mesatare. Po, punë e kena urarët e kena saktune, punë, banes, njërëm me thmi. Shoqja janë njësë punës mramje, unë vip për punës dhe i këqyri të mje. Qështu do të mjëllon buken, mjëllon gati. Edhe buken ja bën? Po, pa tjetër. Gruja shën punën, vjen gruja prej punës, si në një në gjëmë. Nesër në prej ditëri, si të gjithë shqiptarët në për botë ka janë. A përse që sështë e letë, nuk është e letë më në konë jashtë, që shëta dhe vetë, që shmenojnë ata? Jo, nuk është letë. Unë e di se ku kom shku në fillim me kom pasë shumë jetën e shirë. Shumë shtire e kom pas, te kom, ja kom njësë punës, 7 vite gjise umë ka ardhe, umë ka, kom ndodhë se si umë konë Kosovë, për fillim. 7 vite gjise? Po. A mërzite, atë marë mali për prind, atë murë? Normale, se unë veç në internet i kom pas prind. Edhe jetë është e vështirë, vetëm atje, e kështë edhe një vloa atje, po edhe one, po tani si lej azilant, që shme thonë, Dhe tani me ku, mi dhatën letrat vetë. Ata, jo si vetë, po komponu. Ju morë me sport shumë atje. Dhe tani pak edhe sporti, po edhe puna më kalimu shumë, edhe mi dhatën letrat. Mas një ku, ata një edhe në Kosovë, mas 7 vite gjithë, e bon na fjesën, martesën, mi ka fali i më dhizot dhe thmi. Shala me qasat viki. E kam një djallë 15 vjetë, e një vajzë e kam 3 vjetë i mushën qitë mujë. Mos 12 vjetë me ka fali i më dhizot. Kjo është dhurat. Pa dhurat, ma mirëja se me ka lanë i më dhizot. Që shë kështë përmendu jetën pa fëmi, se pesho që po emocionohës kërë përmendë fëmin? Pa fëmi është shumë shtira. I sho lajë si nuk e ka, ja fali i më dhizot. Ajë si nuk e ka, ja fali se pa fëmi nuk dishtë dhe përshka pa që është me njësë me punu. Se s'ka jetë, për mua, nuk pa fulletës për veti. Po ajë si është të lip një thmi, një vajzë, ose një djallë, Po burë pasë është në vojzë, a djallë i mëllë i zëtë që ata jepë do të me pranu. A në Kosovë për gjithësi, kemi ala... I zgjedhëm, jo vojzë, jo djallë, do të thonë, këso për gjithëm pak... E kemi këto? Qëka, ka kështë e thonë këtë fermentimi ki për ta persona që... Do të thonë, vojzë akur linë pak ma ndryshë, janë e për gjithëm e kajnë atë këzimi pak ma të marë. Me të vërtetë, unë këmdo liri, për mua si vojzë, si djallë, është njën. Shka ta jaj për i mundhë i zëtë, na nuk mujna me saktu, shka do të me le. E saktim? Ja. A veç i mundhë i zëtë shka ta jaj pa. Edhe dhurata ma mundhë, si që i ka si djali, do të me mu pajtu me të mundhë i zëtë. Qaj. Indirum, të regove që pas ke pas shme qërsi, kësh ku heret ki dalë jashtë, sa i efsu ma atë jetën ku i ka, dhe më tënë, ku jeton t'i gurbeti? Qëtër me ku, normal, me ku, po sëd jetoj, qësh jetoj një zistrant atje. Unë kam jetën Me të vërtit, Zisran e kam... Programune? Po, programune. Kalzone që shuki qëtë jetën? Jeta, që shuki të regova për para. E kena pun banes, pun sport banes. U më ka ndodhë këmë përnu 7 gjysë të 5, në 6 të 9 gjysë të mërë me sport, ju më këthuj në dhejtë në banes, që shto jeta. Sa po ki komi për kushtu familjes, bashkëshorës mive? Ta është mirë, se shoqja rrinë me thmi ditëm, unë rrinë mërëmja. Oshë, shtunën nuk e pojnujnë asë, unë asë gruja, edhe në dilën, shtunë e dilën e kena, në dilën se dhe mbësë dollëm në përbjeshkë, në përbjeshkë Zizrës, i kërkëjt e gjithë bjeshkë e Zizrësë. Kam qefa, natyrën. Dhe ke natyrën? Pa, unë e djali kena qefë natyrën dhe dollëma.
Në Kosovë, a e keni dikon këtu? Kosovë, jo. Por një moment, familjes tamë jo, ogjen e kemi këtu, po këta tjetë jemi këtë jashtë. E print? Print e kam atje. Nuk në kena vetëm me viza e mërëm, se s'kena pas mundësi letrat për të shumë jo bo. E bobe në kena atje pi mas luftës. Se ndodhe që është ndodhe, i boba ka orda atje. Nuk në vetëm ka me në market që pak? Nuk në vetëm me vizë, vjen 3 mujë këtu, 3 mujë atje, që shtu da. Veç, që del? Po, po, del. Po që si kështu, a më ndrykon sa po e presim diasporën mirë? A po e presim mirë? Që tash me thonë të vërtetën, mas luftës ka ndryshu shumë dashninja mes dashamirëve, mes gjenve. Me të vërtetë, para luftës, boba thejke, akon dashninja maha mire. Tash mas luftës ka ndryshu shumë më të madhe. Po, unë për vetë jam i knaqen. Ku dinë Kosovë, ku dinë në aeroport Prishtinës, unë më cilët zemra. Me të vërtetë, më cilët zemra se këtu është jeta nërysha. Kofja, plëgjinja, në pra kafe, më kënoqë. Na atje s'kena ku me dole. Përveç një shtune një dilë, i martë mijen, shoqen, dole më një mëngja se pina një kafe, e bojnë a komision një shë dhëtë me bon, ma zite dole më petë në dilë në përbërë, bjeshka që shëtë. Që e më konë përgjësin? Për venit që nuk e kini ku jetoni ju atje? Më të vërtit, tash në kanë ardhë këtë sanat dhe nëzitër njëve, si do mosë, flinja, pite, shka edhe këtë sanë, me ongër, që e kira qëpë në kanë ardhë edhe atje. Po molli për Kosovë, normala, me pas pas mundësi më konë jetë si kënë zisër që shëkam shamëll, unë me të vërtet kësha nejtë të. Me të vërtet, po jetë në konë, numër një sugërim s'ka. Djali e kënë shkollën shamëll nuk ka vend pune. Qaja njëve në për ngërë shumë. Aja kështë vlejtë që më ardhë me shumë vendi ku jeti edhe me jetu me fmi këto në Kosovë? Me të vërtet për një moment jo. Për një moment jo, të shumë unë e lëshoj, shambal e upi pagën atje sa e marë, me orë këtu, me 500 lirë, është jetë ashire. Unë për zamëriti tashtë, unë që 3 javë, shtunë një bajë 3 javë si kombarë, po shpenzime shë a i bajë për 3 javë këtu, unë 3 muja të jetëj, me thëmije me shoqë. Sa shpenzove për 3 javë? Pa tashtë, nuk është me rëndësi... Për prafërsisht? O. Par shifërë për shambal? Po, për 3 javë e kalën 4.000 e është. Shkojnë, dolën po edhe japë. Adhe jemi, a kja më mbëllqenë, kuna e ndimoj ma shumë? Ju ndimoj ma shumë gjinja, ku t'i shonë televizor që shto, ju marë emlat, bi emlat, e ku di këtu në Kosovë, i lipi ku jam. Ku marë shtunën me 27, me 28, në kom por një familje, televizor edhe kom shku, me 27, me 28, në kom shku, e kom gëzuat familje. Zote, një moment shumë i mirë, për më pëlqenë edhe, dhe më thënë, kur e rastë shumë që ka nevoj, edhe ti ndimon, i aty. Po, po, unë kam, unë një dinorë se kam qefë, kam qefë mi unë i mua, se këti shumë shumë me të vërtit, ata ndoshta kojnë televizor, para ujgjës Alit Kasratit, kojnë, me të vërtit, edhe neve, edhe na kojna bashkë mata, me të vërtit se na vjenë shumë keqa. Këmët. Është shambull shumë i mirë për një mërgjimtar që jeton jashtë dhe i ndimon. Më vje shumë mirë që ka kësi njerëz. Këto ma kena, që shme thonë, se të obligunë. Edhe me një kohë, diko shumë ka një mu. Me një kohë, e kom pas tezën e babes në Sovedi, edhe jetoj në Sovedi. Në atë kohë në bikë e tesha, kohë në bikë e tesha, u gëzëshëm. Për sët, këtë kena mundësi, 100 euro, 200 euro, me adhonë dikona, barki janë pak. Po, sa do këtë dë një jave kalen. Qaja. Interum, përshëndes shumë, tru i zote, knaqëm shumë që bisedu me ty. Fëmdejt, kaloni mirë dhe ju, isha Allah, kjo Kosovë bëmët si zitër.